Të dashur miq, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të lini komentin tuaj në video tona. Tashmë nuk është më një sekret që Bora Zemani do të jetë pjesë e programit më lërë të flasë mbrëmjen e sotme, duke startuar kështu sezonin e dytë të emisionit. Mbrëmjen e djeshme, Donaldi bëri një postim në Instagramin e tij ku shkroi se do të ndodhin shumë gjëra që video e promos nuk ishte patur kapacitet që t'i mbante. Nesër në 1 tetor do të jem me Bora Zemanin në një bisedë si njerëzit, nuk do të ketë ofendime, të shara, dhunë fizike ose verbale. Shumë gjëra do të ndodhin në këtë puntat, gjëra që kjo video nuk ishte kapaciteti për ballonte. Do të flasim me Kledin për historinë e jetës së tij dhe eksperiencën e tij në televizion në Shqipëri. Për më tepër na ndiqni nesër në Më lër të flas në ora 21 në Top Channel. Patjetër do të jem edhe me Romeo Veshajin dhe mos harroni, ai është më i miri. Ju dua, ka shkruar Donaldi. Mirë për një postim i Borës, në latë mendojmë se do të ndodhë, ose ka ndodhur një propozim nga ana e Donaldit. Teksa ripostoi video në aktorit një instastory, ajo shkroj. Ajo unas që lëviz gjithkohë në përgishta, tregon shumë për emisionin. Nuk e dimë se Donaldi i ka propozuar Borës live në emision, apo është thjesht një shaka, ambetet vetëm të presim